E ndjerit kryetar, e ndërruar kryeminister, të ndërruar ministra, të ndërruar koleg deputet, të dashur qytetar. Tri vitet e fundit kanë qenë mjaft sfiduese për vendin ton. Duke fillu nga pandemia COVID-19 e derit të ndikimi zinxhiror që pati lufta në Ukrajinë të gjithë botën, jemi mësuar kryesisht me lajme negative e as pak shpresdhënse. Me gjitha të, mendoj se është të rëndësishme e madje edhe e nevojshme që të vijë në pa edhe zhvillimet pozitive të kohëve të fundit, e të cilat janë rezultat direkt i punës së mirë të qeverisë kurte. Më 2 mars të këtij viti u publikua raporti i demokracisë i Institutit Suedez Videm, ku Kosova është përmirësuar për 3 vende në indeksin e demokracisë, si dhe radhitët e para nga shtetet e Ballkanit perëndimor për këtë indeks. Një indikator i tillë, përveç se qartëson pozitën e shtetit tonë dhe përpjekjet tona për zhvillim të demokracisë, ndikon edhe në përmirësimin e perceptimit të shtetit tonë në rrafshin ndërkombëtar. Një shembull i qartë i këtij ndikimi është rritja e interesimit të kompanive të huaja për investim në Kosovë. Vetëm javën e fundit, një delegacion i zyrtarëve të bizneseve të ndryshme amerikane kanë vizituar Kosovën, me çrast kanë takuar krerët e shtetit për të shprehur interesimin e tyre për investime të huaja direkte. 6 nga këto kompani janë të interesuara për investime në sektorin e energjisë, e më specifikisht në projekte të cilat do të mundsojnë diversifikimin energjetik, si dhe do të shtrojnë rrugën drejt energjisë së pastër. Njëkohësisht, 2 ditë më parë mësuam se tashmë është regjistruar në Kosovë kompania gjermane Munda, investimi i cili do të hapë 200 vende të reja të punës në industrinë e tekstileve teknike. E kur flasim për vendet e punës, mendoj që është e rëndësishme të përmendet edhe suksesi i deritaneshëm i platformës Superpuna të implementuar nga Ministria e Financave. Për vetën 3 javë, në platformën Superpuna janë regjistruar mbi 3000 punë kërkues të verifikuar, mbi 2000 punëdhënës që ofrojnë punë dhe tashmë janë aktive 1500 vende të punës. Përveç ndihmës që po ofrohet bizneseve përmes subvencionimit të pagave për punëtorët e ri që ata angazhojnë, njëkohësisht kjo platformë ndihmon të rinë tanë që të zhvillojnë aftësitë e tyre profesionale e po ashtu që të ndërtojnë një fuqi punëtore të aftë dhe adekuate për zhvillimin e ekonomisë të vendit tonë. Prandaj, me këtë rast edhe një herë bëjthirje që të gjithë të rinë të moshave 18 deri në 25 vjeç ta shfrytëzojnë këtë mundësi dhe ta përdorin platformën Superpuna që të fillojnë zhvillimin e tyre në karrierë. Faleminderit shumë.